mesaj humbje shumë e rëndë për familjen, për qytetin, për një mikun, shokun tonë. Shpresoj që të kenë fat të jetutje. E vështirë sot të gjesh fjalët për Edin, mikun e shumë kujt, qytetarin e mirë, familjarin e mrekullueshëm, edhe mikun e gjithve ne. Të jetë i paharruar për këdo, për familjarët, ngushëllimet, për zemërta, edhe për botën e medias, të jetë i paharruar dhe të jetë një shembull i mirë si motiv edhe si dëshirë për të bërë më të mirën, ngushëllimet gjithë. Unë sot e kam një ditë shumë të dhimbshme, mbas vllajin, mikun, shokun, njeriu që si jemi ndarë për rreth afro 40 vjetë së bashku, njeri që ngriti me sakrifica biznesin, ndërtoj familjen, të ardhmen e fëmijëve të tij, po kjo që nga jeta, jeta pa drejtë, na i mori në lulën e jetës e tij që donte të shijonte më së fundi familjen, të shijonte fëmijët, edhe biznesin që ngriti ashtu. Na la Edi, lam të mirë vëlla, u prefshën paqë. Një gjarë e rëndë është njerë që atë si njeri për familjen e ti, për ne shokët vetë, edhe për grupin ton politik. Ishte një nga bashkëpunëtorët nga shokët e ngusht që do të thosha këte ka ndërthurë e biznesi edhe politika. Një përmendimin tim personal, një ki ishë kolegu im në biznes, për edhe që nga bashkonin idealet politike. Është një humbje madhe për të gjithë ne, unë do të shpreha ngushëllimet familjes në ratë parë, edhe të afrë me vlajt, tani dhe gjithë nënës, gjithë të afrë me është një humbje që në këto në moment i vështirë për të folur në këto momente. Këto raste është e vështirë të gjesh fjalë të dhura për një person i cili ishte aq i dur dhe aq i domosdoshëm për qytetin e Vlorës siç është Lelia. Nga figurat më karizmatike që ka pas qyteti, një person që e dashuronte edhe një person që bërë që është e mundur për këtë qytet, por që fatkeqësisht u largua. Shumë e vështirë të japësh lam të mirën e fundit një miku, një vëlla. Edi ishte gjithçka. Ishte gjithçka për shoqërinë, për biznesin, për këtë qytet. Ka dhënë kontribut maksimal që ky qytet të bëhet më i mirë, më i dashur. Edi na ka lënduar. Lam të mirë miku im, lam të mirë vllai. Sot përcjellim mikun dhe shokun ton. Ishte një brenjat që do t'i mungoj Vlorës. Ishte një baba, ishte një biznesmen, ishte një patriot me të gjitha që do të thoshe me lam të mirë dashur Edi. Të fjalë, po sinqerisht sot nuk kam fjalë, nuk gjej asnjë fjalë ta përshkruaj dot dhimbjen. Është një dhimbje jo vetëm për familjen, për gjithë qytetin, për komunitetin e biznesit, shoqërinë, median. I qoftë dheu i lehtë u preft në paqe të Leli. S'kemi fjalë. Është një humbje madhe për gjithë qytetin. Edi ishte një djalë i mirë që donte qytetin, përpiqej të bënte më të mirën, i papërtuar. S'kemi fjalë, uroj që familja edhe ne të gjithë ta përballojmë këtë humbje të madhe dhe shpresoj që edhe ju si media të qoni më te gjithë projektet, gjithë dëshirët e gjithë idet që kishte Edi. Mi dispiace essere qui per questa occasione. Ho avuto modo di conoscerlo, una brava persona, una persona gentile, una persona sempre con il sorriso. Mi dispiace veramente, mi dispiace per la sua famiglia, mi dispiace per il sindaco, mi dispiace per tutti noi. Un buon ricordo e che riposi in pace nelle braccia del Signore. E rëndësishme është që Edi ka ikur vetëm fizikisht dhe ka lënë modelin në një shpirtit madh. Është brezi im. Është një djalë blonjat, është një mik shumë i mirë, edhe modeli njerëzor është ajo që mbetet, edhe atë ne nuk do të harrojmë asnjëherë. Është shoku ynë. Thank you.
është sigurisht që për mua personalisht është një ditë e përzishme, jashtëzakonisht dhe e trishtueshme, për shkak sepse unë humba një mikun tim, jo vetëm biznesmen, por unë do të thoshja që Zoti Edileli ishte një qytetar i përgjegjshëm, një qytetar që rronte dhe i përjetonte shqetësimet dhe zhvillimet e këtij qyteti. Kam bashkëpunuar me Zotin Leli për disa problematika që lidhen me arsimin e lartë në Vlorë, pra me Universitetin Ismail Qemali. Për Universitetin Ismail Qemali, ekrani i televizionit të cilin ai drejton dhe ideonte, ka qenë i hapur dhe ne fal të kontributit të Zotit Leli, aseteve të Zotit Leli, ne kemi bërë promovimin e Universitetit Ismail Qemali dhe dëshiroj të kujtoj që aqëherë sa unë personalisht kam qenë në studion e televizionit të ti, ai ka ndenjur aty, i shqetësuar që çdo emision, çdo pyetje dhe nga ana teknike por dhe nga ana e përmbajtjes e emisionit të kalon dhe bukur. Sigurisht, dua të përsëris që ai ishte një mik i madh, i imi, ishte një djal i shkëlqyer i këtij qyteti, ishte një familjar i shkëlqyer, ishte një biznesmen jashtëzakonisht korrekt dhe me ide, dhe mbi të gjitha televizioni i tij ishte një dritare për studentët, pedagogët dhe për mua personalisht për të promovuar universitetin. Sigurisht që humbja e që në më thënë ka familia për bashortin, djalin, është një humbje jashtëzakonisht e madhe, por unë mendoj që Zoti Leli la mbrapa një të kujtim të shkëlqyer, la mbrapa një të kujtes për figurën e ti, personalitetin e ti, të karakterin e ti, dhe dëshiroj që familja, fëmijët e tij të kenë barësi, të kenë të vazhdojnë jetën dhe duke patur mbrapa një logo të rëndësishme, ashtu siç ishte logo e emri Edi Leli. E para i takon një ngushëllim familjes, nënës edhe bashortës dhe fëmijëve, ishte një ngjarje e hidhur. Unë e mbaj mend gjithmonë Edi një djalë të qeshur, pozitiv, me humor, por të them që vdekja e parakoshme e Edit është një mesazh edhe për të gjithë. Jeta është e shkurtër, jeta është e pabes, e vetëm mënyrë është që ta jetosh, është të jesh vetëm pozitiv me vetveten, me familjen, me komunitetin. Duhet të mësojmë të gjithë edhe nga fatkeqësitë të tilla. Sot është një ditë e trishtuar, një ditë e vështirë për të gjithë ne, sepse Edi ishte i të gjithë vlonjatëve. Edi ishte intelektual, ishte biznesmen, po mbi të gjitha ishte që e donte i gjithë qyteti, i gjithë Vlora. Me buzëqeshjen e tij që kur nuk do të ndodhë që edhe dikush tjetër ta ketë këtë buzëqeshje, i tillë ishte i Edi për gjithë qytetin. Unë ndodhem sot shpirtërisht dhe me zëmër pranë familjes Leli, pranë nënës, pranë bashortes, pranë dritanit, pranë fëmijëve të tia për të ngushulluar në këtë ditë zije, jo vetëm për ata, po për gjithë ne. Dhimbje, s'kemi asgjë tjetër. Një ngjarje shumë e rëndë, thoja, nga gjitha pikpamjet, po ta mendosh për një njeri që kishte krijuar një personalitet në qytetin e Vlorës, një njeri social, do thoja, i kudo ndodhë kur kishte ngjarje pozitive apo probleme në Vlorë. Një njeri që hodhi bashkë me një grup të guximshëm vlonjatës bazat e biznesmenit, do të thoja, të suksesshëm në kushte mjaft vështira të vendit, që rezulton e tillë deri më sot, duke dhënë një shembull se si mund të bëhet biznes edhe në Shqipëri, duke krijuar marrëdhënie jo vetëm brenda vendit, jo vetëm me përdorues, do të thoja, edhe me klient këtu, po i shtrirë edhe në hapësira evropiane me biznesin e tij, duke dhënë një shembull të një biznesmeni lakpamës edhe në të gjitha marrëdhëniet që ka krijuar deri më sot. Ne do të kujtojmë Edin në mënyrë të veçantë edhe për vëmendjen e jashtëzakonshme
që ai ka pasur për vendin e tij të origjinës, si shumë njerëz të tjerë dhe shumë vlonjat që njihen për këtë gjë, me një kontribut të çmuar, do thoya, të veçantë për komunitetin e fshatit të tij dhe tonit të Kuçit, të cilin nuk do ta harrojnë për praninë e tij në të gjitha problemet që ka pasur fshati, në të gjitha zhvillimet e tij, në gëzime, po edhe në probleme, duke dhe një shembull që ne nuk do të harrojmë kur vendin nga kemi ardhur, origjinën tonë, ka për të mbetur në këtë figura më emblematike e njeriu të shoqërueshëm, e njeriu të dashur, njeriu që rrezaton të optimizëm në çdo problem, njeriu që nuk binte në gjunjë edhe përpara halleve dhe problemeve, siç kanë qenë natyrshëm për këtë periudhë për Shqipërinë, dhe do ta kujtojmë gjithmonë të tillë, ashtu siç e kanë shfaqur mediat edhe ju gjithë këto ditë në fotografitë, në sekuencat filmike, gjithmonë të qeshur, gjithmonë entuziazm, gjithmonë punëtor, gjithmonë udhtim, pasioni i tij i jashtëzakonshëm. Gjëra si me këtë në televizion tuajin, që ka qenë shumë i dashur vazhdimisht edhe për mua, që të shpreh ngushëllimet familjes ti, familjes ti të nderuar dhe të respektuar në qytetin e Vlorës, të gjithë rrethi shoqëror, miqve dhe shokve, për cilët Edi ishte si një familjar i tyre. Ju e dini që për mua ka qenë një mik i shtrenjtë, një nga njerëzit më të afërt në Vlorë, me cilin kam ndarë që vitet e fëmijërisë. Natyrisht është një humbje e madhe, por besoj që të gjithë na ngushëllon ajo të çfarë mirë ai ka lënë mbrapa. Në fakt në këtë situatë është shumë e vështirë që të flasësh, por gjë e parë që të vjen në mendje është që të visi mesazh për gjithë njerëzit që jeta është shumë e shkurtër edhe të bëjmë vetëm të mira, dhe fakti që sot këtu janë mbledhur kaq shumë njerëz do të thotë që ai njeri ka lënë familjarëve të tij një pasuri që është miqësia dhe shoqëria. S'më ngele gjithë tjetër vetë se të uroj që Zotit jap forcë familjarëve të ti. Ushtrimi me familjarëve, Zotit më qëroft, nga Zotit vim dhe Zotit vemi. Sot jemi këtu të përsjelim vllajin ton, mikun ton, shokun ton, biznesmenin Ed Leli. E dhimshme kjo ditë, që t'i urojmë lamë të mirën vllajt tonë, do t'jetë për jetë në mendje dhe në zëmra tona. Një mik e vërtet. Unë kam njohë të vjetër me familjen edhe me vetë. Po e din dhe kam një dhimje të madhe. Sigurisht që më largohen nga jeta dhe nga komuniteti dhe njërat njërës të tilë, dhimja është e madhe. Sigurisht që ngelen kujtimet dhe për mua kujtimet me Zotin Leni janë shumë të mira, shumë qytetare, shumë vlerësuese. Familja ka humbjen e madhe të njeriu të dashur, erdhëm këtu për të shprehur ngushëllimet tona për familjen, për nënën, motrën, vëllain, dhe gjithmonë do të ngelet si një qytetar i mirë, si një komunitar i mirë dhe si një mik i imi dhe i familjes time. Ç'të themi, janë momente shumë të, janë momente të vështira në fakt. Vetëm familjarët duhet gjejnë kurajo, gjejnë forcë, miqë, shokët edhe ta përballojnë këtë situatë. Është pa fjalë, është situatë pa fjalë. Edi ishte fantastik, është e dhimbshme. Dhe ati ushloja gjithë familjarët, familjen, gjenë forë, gjenë kurajo. Besoj në një ditë të trisht, jo vetëm për ne që ishim miqtë e tij të afërt. Besoj që ka humbur jo vetëm familja, kemi humbur të gjithë, jo vetëm ne që ishim miqtë e tij, ka humbur Vlora, ka humbur Kuçi, ka humbur gjithë Labria, dhe besoj që Edi do na mungoj të gjithëve. Ishte njëri me vlerat jashtë zakonshme. Ishte njëri që i donte njerëzit, ishte njëri që i çmonte njerëzit, ishte njëri që sakrifikoi për gjithë. Është një hidhrim i thellë edhe për ne të gjithë shokët e Duartit. Ne jemi shoqata e mobilisë shqiptare. Edi ka marrë funksionin e ankrytarit këtu dhe me hidhrim të thellë e përjetojmë darën e tij nga jeta. Në paraqes është shpirti e Duart Lelit. Jeta vjen si do ajo. Kur vdekja e merë njeri unë, dhimbja është shumë e madhe.
veçanërisht për familjen e Halil Lelit që s'kan sa koq për son Halilin. Në moshën 53 vjeçe, ti si ai nga sëmundja është fatkeqësi e madhe. Për gjithë ne si vlonjat, por në veçantë për familjen e tij. Është e papritur për është e papritur për një njeri që s'mund të them ka vlera se janë të padiskutueshme, të gjitha gjërat i mirë për shoqërinë, i mirë për familjen, i mirë për çdo lloj, nuk di çfarë them, nuk i ke fjalë. Është një ndërmim i madh për mua personalisht. Është një ndërmim shumë i madh. Është e pabesueshme. Një mik që e kam si vllain tim, e kam ndjerë si vllain tim. Ndaj të rojë ishte djeli ri, në edhe të keqë shumë. Unë e kam pas shokë, e kam patur mikë, e kam patur respekt të veçantë për lërë. Në edhe të keqë, me nënë e tja kam punuar 18 vjetë në një tavolinë. Njërës të mirë, njërës të shkërqyër, e meritojë respektin nga populli i Vlorës. Ndarja është shumë e vështirë, shoku ynë më i mirë, shoku ynë më i dashur, unë da parakohe nga jeta në një moment shumë të vështirë për vetë dhe për familjen. S'kam fjalë për të thënë. Ishte një situatë e dhimbshme, një ndarje parakoshme nga jeta, me një moshë shumë të re, e një biznesmeni shumë të madh në qytetin e Vlorës, e një njeriu të mrekullueshëm, ngushëlloi familjen dhe shpresoj që të tilla raste mos të ketë në qytetin e Vlorës. Është lajm i trisht. Edi ishte miku, shoku i gjithë vlonjatëve, njëri dashamirës, njëri që futë risku të biznesit në Vlorë, njëri që me të tërë pati miqë e shok, dashamirës. Unë kam dhe kujtimet personale, sepse 4 vjetë kam pas dhe shok bange e grupin të juridiku dhe nga kalon bas kujtimet më të mira, humbje parakoshme, jo vetëm për familjarët, por dhe për Vlorë dhe për miqë dhe për shokët. Jetojmë një ditë të dhimbshme, por ka një domethënie të madhe që gjithë ditët që jeton njeriu në jetë për të demonstruar ditën e vdekjes. Kjo ditë e vdekjes së sotme është një ditë respekti për Edin, sepse është një nga ata djemë që labrisi ka dhënë shumë. Nuk ka pasur aktivitet në kuç dhe në çdo pozicion tjetër që të mos ndodhesh mendja, dora, sponsorizimi, televizioni, e gjitha jo punë që Edi ngriti për tërë jetën e tij. Sinqerisht ndjehem i dhimbshur për largimin nga jeta të njeriu që neve kemi pasur mikun tonë. Thank you.
zemrën tonë për humorin, buzëqeshjen dhe ndjenjen humane duke qënë modeli jonë gjatë gjithë kohës. I paharruar qoftë kujtimi ti. Edhe është i paharruar shumë dhe gjelet këneve. Si në familje, ashtu edhe në shoqëri. I paharruar qoftë. Të është një ditë që e zezë që kemi ardhë për të lamë të mirë në mikun tonë Edi Leli, një biznesmen i shquar, një mik shumë i mirë, një njeri human, të cili nuk të kemi për të harruar kërët, i paharruar që ofë të kujtimi ti. Êshtë gogja e idhur për ne që vim sot për këtë loj rasti, për Edin, ne i ku pa pritur. Edi është njeri me vlera të mëdha, veç një djalë njeri punëtor, por ishte njeri i shoqëris dhe për më tepër kishte një humor i cili mbante, si thua, të ndezur edhe shoqërinë dhe muhabetin dhe të gjitha gjërat. Do të na mungojë Edi, por puna e tij do të vazhdojë, me siguri fëmijët e familjes së tij, të cilën ai ishte shumë i kujdesshëm dhe i kujdesur për të u dhënë edhe rrugën e duhur në jetë, besoj që do të jenë të pranishëm si në shoqatën në Tiranë, në çdo event që ka shoqata apo panajire të ndryshme. Në këtë moment vetëm i shprehim ngushëllime familjes, po edhe gjithë shoqërisë dhe i paharruar qoftë kujtimi i Edit, do të na mungojë. Nuk kemi çfarë të themi. Është një dhimbje e madhe. Ai ku shoku dhe miku më i mirë. Tirojnë fëmia. Jemi të shokuar nga humbja e mikut tonë Ed Leli, gjithë jetën do ta kujtojmë si mikun më të mirë, si bashkëshortin më të denjë për familjen e tij. Urojmë që të ketë me jetë fëmijët dhe gjithë pjesëtarët e dashur të zemrës tij. Është një ngjarje e rëndë, ngjarje e rrallë, aq më tepër për një njerëz që ishte jo vetëm biznesmen i shquar, po ishte edhe një intelektual i shquar. Ishte një shtyllë për televizionin One TV, vdekje parakoshme, ne jemi shqiptarë dhe kemi kurajon të themi që kujtimet e tija janë të paharuara, njëkosisht këj popull, këj vend dhe këta njërës din që edhe mbi të këtë forcë, ngushëllimi e familjes tyre. Është një hënë e trishtuar, dhëmbje për familjen, humbje për shoqërinë, tronditje për mediat e qytetit. I bëvë dritë kujtimi. Unë Edin pak e kam njohur, po dhe në atë momente që i luftonë me vdekjen, fliste vetëm për punën. Qyteti humbi një person shumë veçantë. Iku i ri, iku në kulmin e aktivitetit tia. Na vjen keq gjithë shokët e miqtë dhe gjithë popullit Vlorës. Marrim pjesë në hidhërimin e familjes dhe ngushëllim familjen që pra ta që kësha ka ndodhë. Ngushëllim vjen për familjen, për gjithë dashurit. Iku një djalë i shkëlqyer, i qeshur, ai që ka kontribuar për Vlorën dhe do na mungoj shumë, i paharruar. Është një ngjarje e rëndë për familjarët, sigurisht edhe për qytetin e Vlorës, për miqt, për shokët, për të gjithë ata që njohën buzëqeshjen e Edit. Në najon e madhe Tereza thoshte paqja vjen nga një buzëqeshje dhe Edit nuk i mungonte kjo buzëqeshje, u preht në paqje. Është një humbje e madhe për qytetin. Unë kam pas mik, kam pas shok, mbi 35 vjet miqësi. I dha qytetit, qoftë në fushën e biznesit, qoftë në fushën e medjas, largohet një qytetar i denjë, në ushtrime familjes, që të afrme edhe mikve. E rëndë dhe e trishtushme, sigurisht që vetëm për familjen, po dhe për ne, bashkë qytetarët, miqët e ti, e di që i ku do ndodhur, dhe për se cilin, prej nesh ka diçka që farë të mbetet në memori dhe në kujtes, a që i pranishim ishte, jo vetëm njëtë në qytetit, po edhe të se cilit prej nesh. Me vjen shumë keq, në një mosh ka i të re, duke qenë punë, duke kontribu për vete, për familjen, për shoqërinë, ndodhe një gjithë tjilë në shpatkesi. Ngushëllime familjes, fëmive, ngrusë, e gjithë dashme vetë. Jemi për të përcjellë për mbanesën e fundit,
mikun dhe shokun ton. Ai ishte një nga çunat që unë kam rritur vetë, e kam pas qysh fëmijë. Kemi nuar bashkë, ishte vetëm 17 vjeç. Dhe nga ai moment deri ditën që u nda, kemi bërë shumë gjëra bashkë. Ka qenë një rrimë zemër të madhe, ka ndihmuar shumë, ka bërë mirë në këtë qytet aq sa ka mundur. Me dhimbje po ndajemi sot nga një personazh shumë pozitiv për qytetin e Vlorës, një qytetar shumë i mirë. Unë i transmetoj ngushëllimet edhe të miqve të mi, dhe të shokëve të mi, të cilët ma lanë këtë porosi nëpërmjet jush. Gruas të fëmijëve, ato të kenë jetë gjatë dhe të kenë vetëm ditë lumtura pas kësaj. Është një ditë shumë e trishtueshme, sidomos për mua në veçanti, se kemi qenë hapat e para të biznesit, kemi filluar bashkë edhe nuk gjej fjalë ngushëllime për familjen edhe i përjetshëm qoftë edhe. Është shumë e dhimbshme, e papritur. Një nga personetet e të them pa e plot gojen të Vlorës, themelusi i televizionit që i japi dritarët të rëshqiptarëve, me qëndrimin e tij, me punën e tij, ka lënë mbresa të thella në të gjithë njerëzit që e kanë njohur dhe urojnë që fëmijët e tij të mbarë, se të mbarë i ka, të rrojnë e të jetojnë, të kujtojnë baba natyre që emri i tij nuk do të deshkur. Humbje e rëndë për gjithë komunitetin e qytetit të Vlorës. Jo vetëm për biznesin edhe median e qytetit, po për gjithë komunitetin, për gjithë miqtë dhe shokët që kanë njohur Eduard Lelin, i cili ishte një personalitet i shquar në qytet, që bëri shumë për këtë qytet. La gjurmën e tij në të gjitha drejtimet, e ishte një njeri me zëmër të madhe, me humor, dhe një njeri që bënte për vete miqtë dhe shokë nga të gjitha krahinat. Ed Leli do të mbetet një shëmbulltyr e shkëlqyer e qytetit Vlorës, do të ndriçojë në qiellin e qytetit dhe do të jetë një shembull frymëzimi për të gjithë ata që merren me biznes ose që në fushën mediatike. Qoftë i paharruar në jetë jetëve, Eduard Leli. Thank you.
një dhimbje e madhe e privilegjuar që jam pjesë e UAN Televizion, televizionit që edhi e ringriti nga televizioni Amantja, pa mas mirë njohse për besimin që tregoi. Mesazhet e tij ishin të bashkuara në sintoni. Mikrofonin e dua tek qytetarët. Dua që të flasin qytetarët. Nuk e harojmë dot Eduard Lelin. Nuk e di, po sot ka marrë shumë intervista. Dhe kryefjala e të gjithave ishte: Edi ishte njeriu i mrekullueshëm. Edi nuk jetonte dot pa qytetin. Qyteti do ta ketë shumë të vështirë të jetojë pa Edin. Por ishte edhe një mesazh për jetën. Nga të gjithë ata që folën, ta duam jetën siç e donte Eduard Leli. Ky ishte një lajm i hidhur për të gjithë komunitetin Blonjat, për të gjithë njerëzit e artit, të kulturës, të traditës dhe të biznesit domos. Edi ishte një model idealit të labris që me vrullin e ti, me shpirtin luftarak, tregoj se çfarë mund të bëhet në këtë periudhë tranzicionit të stërgjatur, dhe me guximin e tij, me iniciativën e tij, ngelet një nga ata yjet e pashuar që do të rrezatoj gjatë në memorien e komunitetit Blonjat dhe të gjithë brezave që do të vinë të krahinës Lavaris. I pa arruar kujtimi të respekt. Kam 8 vjetë që punoj atë këj televizion, isha dhe me thënë si vajza e ti, nuk gjë fjalë për edhi. Kalonim shumë mirë, gjithmonë më thoshte me shumë shaka dhe me gacmon të gjithmonë, më thoshte gjithmonë gjë burim, më thoshte gjithmonë se do të abujnë dasë më tënde. Gjithmonë do të vesh me velo dhe ditën që do vishesh me velo do japësh lajme në këtë televizion, më thoshte. Ishte njëri pozitiv, shumë i mirë. Është pikëllimi mas për familjen, rumbi njëriun e saj më të shtrenjtë, dhimbje e madhe për miqtë dhe shokët e tij që humbën dhe u nda nga ne një buzagas, guximtar, kavaler, një mik për të gjithë. Humbje e madhe edhe për Vlorën, sepse ishte një biznesmen i suksesshëm. Lëm të mirë i dashur jon Edi. Humbëm një mikun ton, humbëm vllain ton. Ta kujtojmë gjithmonë të qeshur. Ashtu si e kishë kryuar Zotë. Unë i kam një tërëtëri. Kur filluar në hapat e parat dhe shuris. Dhe kujtoj që isha dhe konservator. Nuk e lija Marianën e majat shtrënguar. Po, ishte fati tjilë. Nuk jem, pase kam pasur mekon basketbolist. Dhe jam i lidur me këtë familje. Edi po besoj edhe për shumë qytetarë të Vlorës, duke e dhe në lam të mirë në fundi njëri ju model, një djali shumë të mirë të Vlorës, një biznesmenit suksesëm që bëri shumë për njerëzit, për qytetarët. Ajo që do thosha unë, pavarësisht dhimbjes madhe, besoj na ka lënë shumë kujtime, një imazh të një djali qytetar, fisnik, punëtor, dashamirës, të pret në paq. Ju uroj familjes ta kaloj këtë situatë dhe këtë gjendje kaq të rëndë. Sot ishte një hyrje, një hidhrim shumë i madh. Na iku një mik, një shok, një baba shumë i mirë. Për mua do jetë gjithmonë në zemën time. Marrim pjesë sot në ceremoninë martore të djalit të Vlorës, Edit, shoku ton, miku ton. Ike e pa koshme, një dhëmje madhe për familje, një kosë ishte për miqë dhe shoqërinë. Qoftë i gjenetit, i pa haruar që dhe u i qoftë i letë. Andaj ishim të gjithë, sot sepse në cilë një copë tonë, sepse ishte i tjilë ishte, edhe pra me ishim kërëse shumë, kam është ishim nga vini në shpëndonë njështë. Edhe i në gushëllime dhe juve, në cilën që i kryoj, që më ngoj, por të të një më shumë edhe për të. Është një humbje madhe, natyrisht, qoftë për qytetin, qoftë për median e shkruar dhe të elektronikën e qati, është si dhe disa të tjerë qytetin tonë nga pionjerët e parë që i ka sjellë qytetit në përmjet ekranit, lajmin e parë të mirat, zhvillimin e këtij qyteti,
është një lajm i dhimbshëm sepse këto kohë fundi qyteti Vlorës po i largohen disa figura të cilat i kanë shërbyer, disa figura plot vlera. Smedhe gjithë tjetëve se bashkojmë dhe unë me ngushlimet shumëta të qyteti Vlorës dhe jo vetëm të atia për ndarjen për para kohë nga jetat të Etlelit. Ka shkuar në parajs vetëm ngushlime, forcë familjes për të kaluar së bashku gjithë vlonjatët këtë dhimje për të largim parakoshën për Etlelit nga jeta. Kjo është një nga ato rastet e ikjes parakoshme, të cilat në vetvete pikëllojnë të gjithë ata që kanë njohur një djalë të mirë të qytetit, siç ishte Etleli. Unë sa po mbrita nga Tirana, ndje minimumin e detyrimit të vija dhe të bëja omazhe për të. Ta shikoj për herë të fundit, na detyroi kaq. Në dhe iku pa na marrë leje, por të paktën ti bënë përshëndetjen e fundit. Vetëm për buzëqeshjen e tij ishte një i shkëlqyer, e mori Perëndia shpejt, u preft në paqe, s'dishtë të temë, buzëqeshja ti do ngjeret në mendje. Kjo është një dhimbje madhe për familjen e tij, për moshën e tij, për shoqërinë e tij, djalë i shkëlqyer, biznesmen i suksesshëm. Mushlime, s'kam çfarë të them tjetër, dhimbje madhe për të gjithë shoqërinë që e njoh. Është kjo është jeta, fatkeqësi për të gjithë neve miqtë e shoqëritet dhe nuk e prisim prandaj të kjo është jeta, siç i bën. Nuk ke çfarë të thuash për Etlelin. Nuk ke çfarë të thuash. Nxin vendi atje. Ishte njëri i themi ne ende lart i lesht, e mante mirë me të gjithë. E mante mirë me të gjithë e që njëri që i nimonte të gjithë. Se në qendër të vëmendjes, edhe kujtoj gjithmonë, ju e keni ndjekur vetë. I paruar kujtimi Edit, i paruar. Kam një fjalë për të thënë, këtu s'ka nevojë këtu. E heshtja është më e dhimbshme se sa fjala. Është një dhimbje shumë e madhe. Jo vetëm se ishte një personalitet këtu në Vlorë, kishte një kontribut të çmuar në ekonomi, në art, ishte krijues, ishte piktor. Por mbi gjithë ishte njëri mrekullueshëm. Dhe këta njerëz më tepër vinë për njeriu. Nuk kam parë njerëz kaq shumë. Pikërisht kjo është vlera më e madhe për të. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Iku shumë i ri në moshën që kishim nevojë më shumë për të. Një njeri i nderuar, me familje, me ish baban, me ish vullan, me gjitha, na vjen shumë keq në moshë të re. I pa ruar tjetë kujtimi i tija dhe të rojnë fëmija, të rojnë nëna, vllaj, me radhë. Po, është një moment sigurisht i trishtuar, por ne dërzojmë shpirtin e ti, Zotit, që në ngushlon e në jep force për të vazhduar në këtë jetë. Miku, më vëtishim një mik i mirë dhe njëri i mirë, si rralë njës që kam jo një jetë, ngushëllime familjes dhe i përjetëshëm kujtimi ti. Jam i mërzitur jashtë zakonisht për ndarjen nga jeta të Edit. Jo vetëm që e kisha djalin e shokut e miku tim, por ishte edhe njëri me merita. Njëri i kohës, i biznesit dhe i gjitha vlerave për shoqërinë tonë. Shpre ngushëllimet thella kimetes, të vllajit, të motrës, të shoqes, fëmijëve, dhe i këshiloj të kenë durim e të bëjnë kurajo se jeta kështu e ka. Humbje madhe për familjen, humbje për biznesin, ka qenë biznesmen i suksesshëm, i ndershëm, bujar dhe uman. Dhimbje është e madhe, i shprejmë gjithmonë familjes, këtë dhimbje ta kthejnë në fortë, si që ka tradit, i pavrua kujtimi, ndritë shpirti qoftë i gjenetit. Për Edin nuk flasim dot, vetëm dy fjalë, sepse ka një zemër kaq të madhe, sa që dy fjalë janë shumë pak. Për ne është humbje shumë e madhe sot. Ndajet nga ne, një mosh shumë të re, një mik, një shok, një nga biznesmenët më të mirë të Vlorës, dhe jo vetëm. Për cilin me dhimje të madhe këtë humbje të këti njeriu, që la një emër, la një familje, një shoqëri të mrekullueshme.
i pa haruar kujtimi i tij. Sot është një ditë dhimbje për gjithë. Kurdo që e ka njohur zotin Leli, e ka ndjenë shpirt, e ka ndjenë në zemër gjithë dhimbjen. Erëm sot për të përgjithësuar familjes dhe të gjithë miqve dhe shokve që e njohin. Mushlime, është një humbje e madhe për Florën. Humbi një mik të mirë, humbi një shok të mirë, humbi një njeri të mirë, Florën. Mushlime për gjithë. Florës ju shkëput një shkëmbi pasë vëndësushëm edhe jemi shumë të trishtuar gjithë ne. Ne ishim bashkëpunëtor kje pjesa e sportit me Florën. Albania Open këtë vit që vjen, do të mbaj shiritin e zis për Edin, i cili do i mungoj Florës, po i thashë familjarëve dhe familjes që duhet ta mbani gjallë. Dhimbja është e jashtë zakonshme. Unë vi jetë në një moshë shumë të re, ishte një njeri brilant, njeri dashur, njeri zgjuar, njeri talentuar. Ishte një kavalier i papërsëritshëm. Edi ishte lezeti i shoqërisë tia, ku unë, për fatin tim, erë pasere gjëndashe midis tyre. Kam humbur një mik të madh, e kam një dhimbje që nuk e di se si do ta kaloj, sidomos në moshën që jam unë. Nuk gjej fjalë. Nuk gje fjalë, ishte ikje parakoshme dhe na dhëmbi shumë. Keq na vin të gjithëve, se ishte një njeri shumë i mrekullueshëm, biznesmen i mirë të gjithë, gojën për çdo gjë të vetë të zgjithë. Kështu që na vin shumë keq. Vlorës se iku një njeri shumë i mirë. Mitropoliti Benati Vlorës dhe Kaninës. Kushëllime të përzemërta për të ndjerin Eduard. Zoti të ndjej. Shavimshme. Vlorës ku të do t'i mungoj një personalitet të mamë, një biznesmen, një fuqishëm, mbi të gjitha një njëri, një njëri. Është diçka që nuk e fjalë, me gjitha të njëri u nuk duhet të ketë frikë nga vdekja, absolutisht, kjo është një mësim për të gjithë neve, e nësishme është që njëri u kur ikën, të të patë për asusë e qëfar ka lënë mbrapa dhe qëfar thonë për të tjerët, para vepra që ka lënë. Edi ishte nga ta djemë që ishte një biznesmen i shkëlqyer. Naturisht dhe televizionin që mori përsi për është një televizion prestigjioz dhe naturisht Edi kalon veprën e tij, kalon emrin e tij të madh dhe prezenca gjithë e njerëzve për ta përcjellë sot është shumë domethënëse. I paharuar qoftë, paharuar. Edi ishte miku im. Ishte miku i shumë qytetarëve të Florës. Ajo që ne do ta mbajmë të gjithë Edin, do ta mbajmë për mirësinë, dashurinë që afronte për gjithë, humorin e parëshur. Një njeri që ka humor, një njeri që afron dashuri, një afron mirësi, nuk mund të jetë përveç se i mirë. Le të pritet Edi në paqe. Edi ishte shëmbulltyre e mirës, e respektit. Jetoi shkurtër, por la shumë pas. La vlera të mëdha, la mesazh mirësie. Moment i vështirë, domethënë. Nuk ka fjalë që të thuhet për një njerëz. Ne që kemi njohur, kemi ndenjur, kemi biseduar, është moment i vështirë. Familjes, kurajo, edhe tirojnë fëmijë. Unë e njëja, e kisha shok, e kisha mik, ishe një djalë, një burë, një familjar shumë i mirë, ishe i ndodhur, ishte i ëmbël, ndërton të marrëdhënie me të gjithë qytetarët, edhe është një humbje e madhe për shoqërinë, edhe për familjen e tij, Muslime, edhe kurajo familjarëve. Sot gjendje në një gjendje emocionale shumë të trishtuar, sot u largua nga jeta një vlerë e shoqërisë, një vlerë e biznesit, një qytetar, një shok i mirë, një djalë i mirë. Edi, mos prit që ne të themi lam të mirë. Ti do jesh gjithmonë midis nesë, midis shokëve, miqve, biznesit, shkollës. Ti do jesh në çdo gëzim, në çdo idhërim, në çdo fest që ka familja Leli, shoqëria jote dhe miqtë e tu që të duan e të kanë dashur aq shumë. Sigurisht ka qenë një bashkëpunëtor i mirë që prej kohës që ka qenë drejtues i dhomës tregtisë Vlorë dhe gjatë gjithë kohës ka treguar vlerat e veta dhe prezenca e gjithë këtyre njerëzve sot tregojnë pikërisht që çfarë rëndësie ka të jesh një njerëz i mirë, të jesh një njerëz punëtor, të jesh një njerëz që gjendet gjithmonë pranë.
ngushëllime familjes, tirojnë gjithë dashurit dhe fëmijët. Dhe të regojme të fort, jetë a vazhdo, të shkojme të gjithë me dhimin e gjithë familjarve të edit. Uroj dhe shpresoj që qunën dhe di, edhe dhe njofim, dhe e si në gjurëmë dhe edit. Dhe të bëndë fort.